A mjer? Mjaft, lutem, veç po shoh. Dëgjo, ma herët ke keq kuptim, nuk ka qenë çështje. Mjaft, lutem, jam lodh me keq kuptimet tua. A mundesh me pushu? Veç hatri motrës dura. Edhe s'di pse u vënë se as që du me të pa më mësi. Kanë më regullu për gjerat. E, falni, qifti ma i mirim. Falni, falni shumë, a? Falni për vonesën. Motër, lodha, si ka lodha? Jo, jo, a mirë ti? A e mirë? Mirë, mirë. Mimos ti? A e mirë? Apo lodhash? Qysh po galat? Mirë ti. E kom një lajmë të më regullu shumë. Hajde, ta në dëgjojmë. Fëmijët kam pranu më këthy në shpe. Edhe beso, menzi i kom bind me Norën dhe me Gentin. Menzi i kom bind! Oj, motër, shumë, shumë është ka unë je keqë piti. Ja, ja, hajë se kur gjësë të bo. Ejni, ata normal të tri edhe është, ati qysh, është problemi deri sa të bindën, se masa na i kanë me kalu, fantazi kanë më knaqë. Motër, unë si kam punë të kurqysh me ta, si e ka hedi situatë. Se, ku po dhem? Kjo prap me atipin e vetë. Definitivisht, s'di që ka flasmo me ta. Po më dhimesh që ke hargju mund edhe kode, ishtash. Jo, jo. I s'ko mërë, jo, jo. Ta s'pigonje. I posh të avolin bashk, s'ki që ka s'pigonje këtu. Ta s'pigonje. Këto me ish burin e vetë. Të edhe të mjeku në kontrola, bile. Jo, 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 nuk këm qenë të mjeku. Nuk këm qenë të mjeku. Ka dalë veç pak, se atë që ish makini të rëbëllu krejt, ha? Ti shumë moderni, a këni shumë bo. A jë ndo? A jë ndo, a jë ndo, që e ka lypë mo fërca, fërca. Pse po mo atë lidhje, pse po mo atë lidhje me të kalume? Jo, nuk mo atë lidhje me to. Shumë në dyshim të është. Qa ki me dalë, ti po thu po më bon probleme, pse ki mu këthu jo petë? Pse po fol me to? Tash, ose anë, ose këne, ja? Je, unë si jam ka e kuptë, heq, heq. Shumë e pështjallë të shemi mu, së rëzë është të kam. Që tash po s'pikoj? Më falë. Unë shumë për mje keqë për motrës, jem ka hefusim situata, kjo në vend që më morë me pun të veta, patë bised me shkollë, me pushu, na njani e në rejtë tjetëri e prishë. Diri kur në kështu, e mëtëm. Ndëgjo, u takova me ishburin. Jo që kam kontakt me to, po zore. Ama s'po ki kontakt, po takohësh kështu aty më për qefë. Po. Zore për shkak djallit bre, Petrite. Thash në ashtë aj mune dishka me kontribu, mu mu këthy djalli, se këm di që ti ke fol me ta. Që ti i ke drejq punt. Mimos, po më vjen shumë kesh prej teje, po qasë shumë kove të fundit na ke siel të lashe në familje, edhe kemi batë pa mundurën me qenju të lumëtur. Beso që gjdo aktivitet teme, gjdo knasësi teme në këmë dalu. Për hirë, t'juven me qenju të lumëtur. Po. Vishë edhe ti nuk ishe stabile as pak. Njëherë na kishëm probleme fmi, të pengu më pun tua, hajde i afru më pak. Kur ta, kjo, me tipi, si në film për mdoket, s'po besoj që është gjarë e vërtit kjo. A din që shërë që djali a dit, shkojtu nga Petriti, në shpirtin ma ka këput, fëmija është aj. I kini traumatizu, i kini qment, ta shti këthesh dhe thu, qysh kontakt, qysh, unë, ja, serios, nuk po të kuptaj. Menzi e ka nalë a dit andi, me gentin, menzi e ka nalë, nuk u nalë këtë djali. Aj tipi, aj dhe me kjo, ku gjusë kjo pun, dhe me këpëq pak bisedu. Ajo shumë i keqë. Po pse ulesh me të keqë? Se di unë i keqë, a i mirë ti... I keqë, a i mirë ti, po dalë me ta. Më kanë i keqë, nuk u zënë me dalë me ta heqë. Êshtë e vërtit po zore. Thash mos, aj po ka... Ke mujtë për mes telefonit. A zhagë prunja i në lokal t'ja? Jo. Ani? Nësë banë mimoz te për e butë. Edhe te për e sjallëshme me njerës që nuk ja vlej, nuk e meritojnë. Po thash, nështë ta mundet me ndryshu me njën djallit, po mu këthuj djallit, unë s'pëdu djalljem, 16 vjetë, me i tukve... Pse nuk e prejte punën mimoz, me kry une njëherë me djallin, që shë lam, po shkon tash i thu atik dhe djallin, për qëfar arsye? E ngarkojna me detyra këto, dhe na prap aktivitetet tjera. Prap se prap une ma keqja. Po mesë në fund. Pikërish se zdeshta me të ngarkur ty atë shumë. Menova që ajë mundet edhe mi fol pak, ti pak edhe i bindet. Kjo më falë se mu për më duke të dyshim. Krejt aktivitetin, krejt punët u e keno, një shku e keno rejtë punën, edhe neve në la, unë është kënë se unë i zidhi vetë probleme. A, dina i për punë qëta të zanis? Rastisht e mori vesh. I Petritit. Edhe që shëpriti? Keq. Keq. Oj, motër. Qka është ma e keqë, on tash, besë mos pëdi i kujtë është taj fmi.
Seriozisht? Jesë ka për më që ditë kur gjo. Qësh mund është me menua shtot për mu? Hej, Samir e ke menua. Po, po. Fëmija është i yti. E qësh fëmija e është i yti kur ti del me to non stop? Për shkak djalit, vetëm për shkak djalit, a është i djat nuk ju kthejnë ati ma. Motër, une i gjeta në tavolin edhe u largova, edhe tash du mu largu. Nësë pas të pahjes. Veç ti. Unë e lakit punë dorë tani, ju më më përti edhe kjo dhe unë, heq. Tu mu shumë po më dalin tash drejt, edhe dënika edhe andi. Kan drejt, unë me to s'kam qa flasë. Se i ke, i ke... Amir, t'lutna, bre, t'lutna, Amir! Amir! Mi mu t'be t'lutna. Kusat! Gjysën e barëve! Stilje! Pe, se ti nuk pjofrat dhe që pjofrat one! Unë e më marrë ti! Tonë ditë në gatë po punoj ti për vetë për nashë që po fjerë! E, barë! Se për qesë të vijë me jashtë? Barë! Që që? Zonë e më s'me avni! Barë, zonë ti kimi me dhërë! Që që? Anime, stia! E dhe kishtë tarë! Ofreja ta qapja ofreja! Apo një Unë falë, zamër, po më qëtë pi kontrolit, ma fekjo. Shumë shumë të jasa. Zonin më shkërni! Edhe vetë ta kumë pru! Apo një ka përgjës! Zonin më shkërni! A po shove pa? Qa për dëndi? Jo, unë kur gjërë. Rungën për dëgjërë! Po! Ti për dëgjërë? E qka për të frajon e krasi me këto? Ku krasot kemi mu? Në që ka 25 jetë, se ka bukurin tem? Sko as gjuarë sën tem, osko qështë? Ja, sa pune, bukuris, po... Unë jam marrë për punë, Ne mi marrëvesh, edhe me marrëveshje për shkojmë. Vetë keni ju qështu, edhe qështu për ja kemi bo edhe për ta bëjsh. Ta është ti për do në halo? Jo, po kjo tepër, tepër diqka. Vesh po këshirë me nëzirë. Ti se konti kjo, edhe ti kishe pas tepër. Po normal që kam në vetit të sesione, që është po mënosh ti më krasu me mu, mas por logika është po ta kap ty, nuk krasosht ti kur me mu, bali ova, këtë e ki. Qka atash? Ha? Qka? Thuj që të direkt, se po të marrë vesh qka është e... Kime pati të venera? Mosë më pati muksi. Qka be të venera? Ku ku e më kam bu këtë dyja bashk? Zemë, nuk ja normal të dyja bashk, që më mboj? Ki përët, ti për mja për më rëndë, me zërë më i marë. Peshtin e dhajtë venerën tonde, edhe ajo që ashtë të më po. O, qërim! Po pesoj që në ty du! Sa i ke punë mirë, o qërim? Qërimi ka punë mirë, për shke pak ta... Po, a, të qërimi, a? Besh t'i kafe t'a pi. Manja, dhe ka dënune me t'qua po. Ja, ja, vjetë, vetë shkoj në mëj. Këtë qërjo, këtë fajjo, si këtë jetë i prishti. O, qërim. Qërë, përshë, unë e kretë, po du t'mi një mu. Hajtë, duhet me t'arë. Krasot i me mua, shtrik. E dhe mështë javë një zonin. Pjok. Prijatje, O, e që këtë e kërë? Krejt punë po me prish për osatë. Këtë. Jo, kërësa që shto nuk është në regull. As pak nuk është në regull. Pse bre me mosë? Besom u takova vetëm për shkak djalit. Thash mundit me bindë me ma këthy djalin. Ti do të me kuptu, në tukna... Nuk kam qka kuptoj këtu, oj mi moz me kuptu, mës me kuptu, nuk kam qka kuptoj. S'kam qka kuptoj se njëri ka harru fmit e vetë për ty. T'pak të ndush me pas një konsiderat, është mashkull. E vërtit. është mashkull, me një t'kallu me... t'pa qëndrushme me ty është problem. Po. Dush edhe ti pak me dit do gjana që shkojnë. Nështë e nuk komenum shumë edhe mirë, po... E po ta frikën bre, mos pe hupi djalin. Gjdo pushim ja u ka prisht fëmijëve vetë. Për ty? Jo ma mur djalin, jo ma kthej djalin, jo kështu, jo ashtu. Të paktën, dush me pas një dhimbje në trupin tënë për Amirin. T'lutna bre, t'lutna një mamë me këthy. Besom nuk ka qenë ashtu që shush duk. Jo, unë që shë pash Amirin aji... Zdi, shumë keq reagoj edhe shumë keq unis me veturë. Nuk besoj,
Ka me bat pa mundurën, për nuk po besoj që mundet. T'lutna, t'lutna, vetëm edhe ke, t'lutna shumë. E zdi që amoj me banë. S'po dua edhe këtë fmi që kam bartë me më morrici e tim. S'po donë, po pak edhe vetë. Alergia, s'lytje. E di që ka buva, se ku me në mirë për t'lutna. Dy jetima mi rritë është tepër për mu, tepër ranë. Është ranë, po, nuk e di. Nuk e di, me Amiri është i mirë, është i këthyshe me krejtë, po, ka njëherë, kër e marrë një vendem, është shumë i prejmë. Shumë i prejmë. Nuk këmë qenë me tate, doktore. Ka rejtë. Po, a? Së këmë qenë. Nuk e ka di që jam shtacon. Qatu për qatu e morë vesh për idealit. Nuk këmë qenë me tate, doktore. Edhe qysh i tha këti që jam prej natit, prej natit. Vish me na prish punë. Musha me janë spjegu Amirit. Zdojmë për me na po bashkë, nuk dojmë me na po bashkë. Nështë ako shpresin që i kthej na prapë. Kësë këmë një këthy kur prapë. I djot është. Djot i keqë. Po bisedoj me Amirin sante. T'lutna. Një vjetu pa të taku me Naimin edhe me Sokolin. Okay. Kisha pas shef me m'kallëzu drejt, a jem partiti, apo nuk je? Jo, më nësë jam kur, asë kur shim kanë. E pse Naimi më tha po? Naimi falë shkat dënaj, që pështu e ka zanat, me t'leve e ka të punë. Jo, unë e menova... Asë jem antarit tëne, unë mjë një muna e sen mujë mjë një muna, së është problem? Jo, mjë një majonë së kolin, në arë një bashkë me ta e me Naimi në kretë, po problemi është që... Unë i kësha propozua dhe së kolit me lonë partijin e Naimit e krejt, vlasë, si jem në atë partijave. Ta mojmë biznesin tonë, pecim për para, ti lonë këtë mua bete. Si e vlenë mu marrë ato sene, se... Dhe të më koni lindë, dhe të më koni shkollun për këtë sene, këta, sa shkollim ka. Po, qëka e të bota, qëka po mërëm me bota? Përbes, ku zhoj, jem qështu do biznesit mirë, po në përdeq me shka, po. Po, edhe na i ditë, se do të mikë, edhe na i të mikëshyrë. Gjermania? Gjermania, se atje i kam pun të qenë. Jo, deshta me thonë që unë e kam një ide, që ta mërë menja, me hapë një biznes, po mërë jo e që Kosovë, pa i biznes me u bo pak edhe në ndërkomtarat, me dorë pak edhe ka Evropa, me Gjermani, Francë, Itali, Zvicër, me pas një farë komunikimin edhe me ta, vëdin? Që ta mërë menja? Shumë ide e fortë, po pëse jo? Po, mirë. Pa di shka, po më pengon edhe shka, këm pas shef, investimin e parë që të të maj këto, adi si ide, po të jam ty të mbet me snesh, se dhejmë. Po mdo këtë merë ka po kaloj ofër lumenjive të Kosovës, lagjeve të Kosovës, më përgjësi, shumë bërlog bre, shumë plastik, shumë heker, shumë spodi. Gjona, dhe që kam problemi? Mi recycling është këtu duhet pa tjetër, mi mledhë shto bërlogje, mi pastru lumenjt, me bo një fabrik të ikon si shpërndanë ato sen, ose ndanë, ose që i dhojnë atë në gjana, ose i klasifikojnë. Mi reciklu me jek ato. Nga, problemi o kja. Gjan, unë menoj kështo. Na nuk po thojmë që shteti, politika e bo punën e vetë e se bon, po pasërtin du të mojtë edhe na vetë. Po na e kemë fatë. Edhe populli. Dëmonë, bashkë më vjen mirë që po e dëgjoj prej teje, që do të na me pastru, se cili o borën e vetë, lagën e vetë, rrugën e vetë, ljumin e vetë, liqejt, këtë mujnë edhe vetë mi bo këtë punë. Po ka aktivitetit ndryshme mund njëri me organizu për shemëll se arri njerës bëdi ava, bin për skejt, gjujnë duqin e duhanit, ose ato vartasat, kanasit i gjujnë që aty, nuk është në regullë, shporta me organizu, dikush i gjallë, në për fshatrave ja fillu, mu mledhë, mu të bu njerës, mi heka të bërloqë, mi pastru njerë për gjithmona, pëdim, se sa ma shumë plastik, një plastik për 25 jetë në bjetën, e qaja, Ajo është për shëndetin o shumë i kesë. Valla bila. Gjithë ke lexu shumë për të punë. Interesantë punë ajo, ti mandrove ide në burë. Po shka dhe shumë? Po ko ka mirë, jo, diçka tjetër, po dhe të ka dzej tjera erë, po ko ka mirë diçka me bo në adhe rrëth saj pune. Po pa tjetër du të mirë, diçka du të me bo, se po më pengon shumë, po të ka dzej drejt. Se rëzisht e kam. Qysh dush, ka, du të investimi madhë është, du të lekë shumë, po me mujtë në nërkomtarë me prume, me investu, me financu, pëse jo, ma. Do të. Opa, o, Daja Zyls, mirë dita, që shi e Daja Zyls, si e, a i mirë. Ku i e mërë burdi? Mirë, qëratë.
Apo lodhë është ti? Që e ka pa. Që dolem pak me kitë femën tem pak. Po, a? Po, dhe pak qështë. A, në bjerë mirë. Shka bo puna jo, të shqipa të në fjallë të burë. A, po, da e zyllë, po, nanën e kom pas me Covid, me virus, o kom valaj, mu kam shtjel dhe punë, për t'kallëzej, as... A, dhe në tashë ka kaluat izolimin... Virusa pa virusa, se kusha pëndoke këtë ashrasin, arsvetimin herë, virusi, virusi, virusi. Valoj dhe e zyre. Fjallik në pos 3 dit. 3 dit dhe e zyre, vërtit. Jo dhe dit. Qëka është pyqin, zëtrim fatë? Vish pak vëzë në më të... Qine nevoj ti e di kjo fort mirë? Dhe e zyre, kjo pun, këmë që kam u kry, kam u kry. Ta shumë liru, jam a i liru në kitë pun, më nëren kam të krybe dhe e zyre. Bur, a i patëm në, më nëna 3 dit me kry punën, a mi lype port? Po, a pore, po, unë që ka shpore. Po, po. Edhe ti dhash, a thash të me kry pun? Sa fare më pyeti bravo me ditë don. Ti nevojë të më përzije që e di kam mirë. Po më intereson. Po veç pak më të përzije më kërcë. A diçka, a kom po a kom si ti më lënë që sa në çështë më të përzije. Kë kjo ne shkon kjo zoja, mos më përzije. Ne to kam pak punë. Hajde, hajde do të çao. Ne nuk e lëvojmë edhe ki kujdes sa dorën më parë largo e zotrit. Ne zyle ka dorën më thon. Ha ka dorën ta asi. Ha ka dorën më thon ta asi. Dorën hiç se mos e zgazzonë, mos e zgazzonë. Vallai veç jam da zyl. Veç pak. Do shapo tam ty. Po vjen keq që me këtë femën, me këtë. Me pas pak respekt nuk ja kam çështë dorë me si me. Ti më po me takumi. Jo më si fjalë. Kryet kjo punë të kallzu. U kry kosh fol që soj zuis. Po edhe ti kam shoh edhe vaje se me femën jam se mama ka po. Do rrugës. Po ti shto, ec ti ik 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 ti. U kry, e shimi në apet. Apet takumi. Po që më prof me qështë një e punë me dalë pa, pa lidi heq, pa po se në rëjhiq. Po i valohi që i thujnë atë fjallin popullore të shti kamën e shumë shtera pa lidi. Të munuën me kry një farë punë basit qerim, e të munuën njerëve me bo mirë, e ta shkjo më rrenë, me lypi partë një farë bakëshqishi, i adhash, ka pos më rrenë të rriti më më lejmru, su më lejmruhet, ta shumë dhe dit, që ta rrasësht e taku asë telefonit së ma qilë. Të aje ka shtë ti e në mesin mashtruzve, njëherë du të mashtruzikus. Kur të mështroni që nëherë, së më në fajti, e në fajti. Kur lejmë se mërë me ta. Valohi, mërë praf nuk e di, nështë anama në rrëshë jena. Nuk po, me kësi kategorijë gjenve, besa nuk di që shpun bje zotin ta, unë e viktim më bje gjithë. Pse po henë marë burë? Se di as vetë. Po lej, hajde i këtë mbim në kofë në gjithë. Valohi, ani, ani, shkujna veç besa, më kanë lullë. Musë qëmë mund që se pozite. O, bom zë, nuk di taksirati mund që se gjenë. Mike, ku në e tje, po që ka e ty bom me ta? Po që ti, ti pëm vjejnë autë që pëm ashtë në se më kone farë burë i kohije, i kohije në farë zotinje zë vendin. Ndoshtam, ja, ja, se javlin, mu ma shtruen. A mo qifti këti thmije mu ma shtruen? Po që kje pun vje i nauti? Lej, harroj ato më sëmën më ta mu hejtë. Jo, jo, a mo puna që besë nuk kam që me thonë e farë qëllimi për veti kur gjonë, vetë të mënu njerëzë mi po mirë. Je mordhën, ajti baj mirë një njerë diku i mja bonë. Njerëzë mirë, qëtë viktim vetë, po që ka mu rështë? Po qëtë viktim, që, a përshë, shka pëndu. Këtu nuk ka drejtësi heqi me honën më mënu njeri, për i zotë zotë ja ke boni njerë me të akthymet mirë, veç me të kesh të akthymet. Qërë nuk janë tonë ashtu, se mus me konë tonë ashtu, to ka së në manë. I modi zëtë ishe të në këtë zëne, ishë kujdes, në të zëne, mu së shome kalamaje me rona se pozicioni, se nuk është e mirë. Nuk është e mirë për ty, së në banë njerë dhe neve, si shokë. Si kumë pritë që sëne pëse ndodhe. A modë, ishë kujdes në to. Alloj zërë poshtë, njerë me babin, si me ta një vëllën. Morë. Ajë që me rëndësi di që është ta më shëmenjën e të këthyjnë, me mend dze, sa dhe të bëne pak si nërë bas. Ajë po gëzë? Ajë po? Qa gjesë ti vëllën? Pak. Amo pak. Go, zëtë i madhë, ose është hira por, mërë që ka dohë mërë së pëtë qenë e kështë që. Qka ki brande? Mësë me mujtë me dalë mi juve. Qa bo mërë ti ku, ku e i favorët? Po e ke shpejt kjo? Nuk i shpejtet. Ku ku i se ke po gjerët? Se ke po gjerët e partë në gajt me... Me një arun isa mas tina, s'di as këmë... Ola, Petre, dyqysh të kanë kësy se ti da venir shumë shumë u prejk prej teje. Dyqysh a i qest, mu që prej tavolinës. Po qa këna jek me anë të menjen, masa ne... Shak, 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 Qështë? Pedi, pedi. Bëll ngrit e po kë. Oh, për këta e di, unë për këta e di. Kjo është në e tre fesh ma shumë. Kryt si e dhe... Se kesh kesh të në shumë një laf pali edhe. Për mërë me rëndësi u kryt, është ajtë në se bëj më lafet. Unë u kryt, shu qërë u këtheve... Ja mu më dhe më dhe. Keni më këtë dhe më bërë. Dhe kojt e rrugës që ka bo të kojt, ku ku zëti ma. Këtë këtë palumat mi ka rëgju. Shame bu, a jetë anë disponim heqë, a jetë anë gëzim. Jetë anë po.
Çka s'po full shumë, si pse? Çka ku me full qarë? Dhe shumë me full qarë? Do kush pak i mërzit shumë e këta ma në disponim. Ti jo. Ja, po tani e këthujim na, dhe se ja bënë në një farë punë që ashtu tani u gëzu. Po jo mërë... Kajdo në gjefa. Mës le të mërzitët, më që ashtu sa atë notë pak si kesh, po... Ta shë është pak ma... E, qëtëm atë notë i këna qitë pak. Ani, dhe që është më do të kërëgjit. Që është bre? Ka si një pire. Në është asë ki për një me që po thu, këna pi pak. E gare. Ja, mëra i kërë. Se t'ju s'të besot. Kujt mëre? Ty, e gare. Allo, jo së mëne me kuptu veç zërë është njerën me babin, që shke puna, e dini jo. Po, po mjeri. Ta është me mamin, po, e s'di asë. Ti u zdi, si me nem në i kësh, po të frynin. Ja, mërë të fart, ja. Ja, ti kësh përgatë. Kështë në përshpe. Kështë në përshpe. Amo, seriozo, për një mërë, s'u përshpe. Ja, kohë në i fejt, ikon, ja ka lidhë me djallë. Se i re, hajku. Mësë është të djallë. Qaj, të po që për një mërë nuk është të mirë, ti përpo në i gare. Jo, më gullë. Ne na dalë për me full për të mirë, ma si u E tash ai kryte që ato problemet, jo? Zene, zene, o, shnet! Loj, s'ko disha me thonë, bëllë kina full veç... Përbija dhe që të sanë dhe taj më qatë buhet, po, vetë, me rëndësi, ashtu... Përbija, lo! Mo zënë gëtë me njërën, mo, mo, se... Së me përbijim? Shto kur t'i kish njerës të mirë ofër, a pëshet Andri që më dhe disponimin me dollë. Nuk bënë më largu për i njëve. Do shumë me në athirë, me thonë hajde dollëm. Zëllo me kipë, të alëzaj. Së në stafoli. Ta është mësuhet edhe këtë dalë ka dollë me neve, ta është me stila me sana. Vish pjesh për pike. Në është ta deli dhe me pjesh, ka kë. Se u rritë, është pak i ka i vetë janë qefe. Po jetëm vetë. Po që është, se ke bolti, shpirri ke vetë jetë gollti, të në gjatë në shpega. Janë vjetë pina, është kondicë, se anë. Dishka ka që të? Po menën që, sigur me pijit pjesh, ka janë mashtia. Që ta s'ka dosh më këthy këmë banise. I ka pas shoqet. Po që ta me gjë, dhe gjë, dhe se me ty dhe ke përkëm qef, dhe ke me dola, dhe në sene. Pshe shpo zbuljosh. Kështë me leve se na me hemër, a fetin. Unë e ku menu që kë pak ma i ullëte. Dhe një të se ke poti në kish fuke, edhe pra mënës në ka thirë neve. Që se lanë me imë rana përse të? Kura? Se pali, e mëse ka të zërdo. Le, brej, le, hajt. Mëse në kushtë të një gjallin. Tani u po. Thashe, pëse së më kalëzove mu, ja, ja, tha, le, thashe, po më vike pari dhe sene. Thashe, atë këthin, jo mërë tha, viqë u taku, vaqë të me një shëk, s'po tha mirë, rajti me sa. Me një shëk, a? Rajti, që atë të manë shëj, ka të manë shëj. Nëjse, nëjse. Edhe Venir? Viqë pak se jem të shut me Besnikun. Edhe s'ka, edhe, seriosisht, une jem shumë e dëshprume prej ti e fitore. Pse? Pse? Ka më një arsion? Qysh arsyen? Arsyja është shumë, arsyja është shumë e kjartë. Cila? Unë jam çudit me sjelljet e tua edhe të Majlindës. Mas para ki fakti që ka ju t'i folë, se realisht është fajtoria Majlinda, jonë. Ja, po më vjen keq, unë fakte kam, se unë nuk jam e vogël, po. Mas me di gjanat, vetë të komni, me vesht e me që ka ki folë t'i përmigjen. Me qitë, tableta, me zonë gjumë, i kështu... Po mirë ka një rapa që cimi duhet, se e ka dhe moshë, në shumë normal, se nuk duhet, e shumë i pa dhe moshë, nuk ka një rrëgja jutë. Po, adin qështë, unë nuk të komponësu ty, nuk të komponësu ty, mu kanë ti aty motor medicinale ose doktoresh. A, po duhet milu kretë role që ati me ta, adhe motor medicinale dhe gjithë datë. Ja, ti role për luna qysh. Pa një farë mire për duhet, shtë bjo për shtatë agjesan. Ja, ludna, për ato, unë jam. Dëgjam, te ki keq kuptu krejt që të bisejt shka ku i Majlindës, sepse e masë shumë t'i përbohem fjallë dhe përmunohen vetë radin, me lënë të pasë të rralisht e shpajtoria, nuk jam mëse një losë ato, nuk i nevoj, se une ju kum një vetë me vështë me të lutë nani. E qka ke ndi Venir? E dhe në të shumë mirë. Që është normal për moshën e ti? Po pëse mi qiti hapa qëtësimit? Se nuk përdurohet. Shumë i këtjallë dëshmi gja. Kur probleme s'ka pas? Pëse nuk përdurohet? Jo, pëse shumë i padurushëm. Hajë tjere vra me ta këshyre Sazar është. Po ti po më kalëzën mua rria s'rria. E po që po thu pra dhe ti ku përden ti për mu, ne e di pse e kom qip. Po s'kite nevoj mas pari, dush me dit mënyrën që është më sjell, kur del me një person, familjes me fol, që kaqë.